الأصل الثالث، السؤال الثالث الذي تسأل عنه في قبرك، من نبيك عليه الصلاة والسلام؟ Pyetja e tretë për të cilën do të pyetesh kur të futesh në varr është kush është profeti jot alayhis salam. Huwa Muhammad alayhis salatu wassalam. Ai është Muhamedi alayhis salam. Ibn Abdullah. I biri Abdullah. Ibn Abd al-Muttalib. I biri Abd al-Muttalib. Ibn Hashim. I biri Hashimit. Wa Hashim min Quraysh. Hashim është nga Quraysh. Wa Quraysh min al-Arab. Quraysh janë prej Arabëve. Wal Arab min dhurriyyat Isma'il ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyyina afdalus salatu wassalam. Kurse Ismaili është i biri i Ibrahimit alayhis salam, mbi të dhe mbi profetin tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ushin paqet më të mëdha dhe më të vlefshme. Lahu min al-umr 63 sana. Muhammed sallallahu alaihi wasallam jetoi gjithsej 63 vite. 40 qabla an-nubuwah. 20 prej tyre para profecisë. 23 nabiyan wa rasula. 23 vite si profet dhe i dërguar. Huwa nabi wa rasul. Ai është profet dhe i dërguar. Awwal ma nazal alayhi alayhi salatu wassalam wa huwa nabi iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Awwal surat al-alaq. Kaptina e parë që zbriti që bëri atë profet është kaptina Alak, lezo me emrin e Zotit tënd. Wa awwal ma nazal alayhi alayhi salatu wassalam wa huwa rasul awwal surat al-muddathir ya ayuha al-muddathir. Ndërsa u bë i dërguar me fillimin e kaptinës Muddathir, o ti i mbuluar. Unida bi Mekka. Është lindur në Mekka. Wa hajara ila al-Madina wa tuwfiya bil Madina alayhi salatu wassalam. Dhe ka emigruar në Medinë dhe ku edhe ka ndruar jetë alayhi salatu wassalam. Ila madha yad'u? Në çfarë ka thirrur? Yad'u ila at-tauhid. Ka thirrur në tauhid. Wa yunzir an ash-shirk. Ne ka tërhequr veten prej idhujtarisë, prej shirkut. Ila man bu'ith? Te kush është i dërguar? Bu'itha ila ath-thaqalin, al-jin wal-ins. Është i dërguar tek gjithë njerëzit dhe gjendet po ashtu. Ma ma'na hadha? Çfarë do thotë kjo? An kull man balagathu da'wat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa lam yu'min bihi fa huwa kafir kufr akbar mukhallad khulud abadi fi an-nar yahudi aw nasrani aw majus. Çfarë do nën kupton kjo? Kjo do thotë se kujt do që ka arritur mesazhi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kush do të thotë ai yahudi apo krishter apo ndonjë fe tjetër i ka arritur lajmi për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i është sharuar e vërteta dhe nuk ka besuar, ai do të jetë për herë në zjarrin e xhenemit, Allah na ruaj. Akmal Allah subhanahu wa ta'ala bi hadha ad-din, idhan la yumkin li ahad an yabtadi' fi hadha ad-din shay'an. Allah i madhruar përveçti e ka plotësuar fein dhe për atë arsye nuk i takon askujt që të shpik diçka në fein nga sa është plotësuar. Lam yatruk shay'an yuqarrib ila Allah illa wa amara bihi wa a'zama ma amara bihi at-tauhid wa lam yatruk shay'an yub'ad 'an Allah illa wa nahaa 'anhu a'zama ma nahaa 'anhu ash-shirk. Nuk ka lënë asgjë që është e mirë që e dënë Allah Azhjel përveç se e ka urdhruar Muhammed sa më gjenë më të madhe që ka urdhruar është tauhidi, kurse po ashtu nuk ka lënë asgjë të dëmshme që, ose që urrejnë Allah vetëm se e ka ndaluar atë. Gjëja më e madhe që e ka ndaluar është shirku. Esha Allah subhanu ta'ala i gjma'na bi nabiyyina alayhi salatu wassalam fil firdaus al a'la min al-janna wallahu a'lam. Elusum prej Allah, elusum Allah e madhruar që të na bashkoj me të dërguar e ti Muhammed sa sëmë në kupështet më të larta të gjenetit për dosë dhe Allah edhe në mësmiri, vësallallahu sëllim ala në bimë.